Mam, hëngrëm, pim, qa nuk pam. Dhe që erdhëm te TEG-u, për një bluzë për mua nuk e gjetëm. Ta gjen mami te Rinascimento. A këtu, a? Është zonja, është klas. A, okej. Suki, suki. Ama si keken e qenit, edhe 50% ulje. O, po. Roza, dil mama, dil o djel të dal, dil. Ku je moj? Mamo, për Shën Valentin, mam, ja dhe sa ti vjen Shën Valentini, mamuca. Edhe me 50% ulje. Si ka mundësi më ke gjetë xhinse Po, serioze? shikoj, ti provoj një. Ma, Ha, me xixa? Pa diskutim e xixa mam, je, ka festa tani Shën Valentini, do shkëlqesh. Din Shën fest. Valentin, po unë nuk e festoj Shën Valentin. Qa the moj? Do e festoj unë, do e festosh ti, nga inati do e festojmë. Nga inati. Unë mendoj se e gjeta kostumin. Jo, edhe këtë për Shën Valentin, po të ndrosh dy herë Shën Valentin. Se a kalon një çun për shumë në orën 8, kalon tjetrin 12. Edhe ti do jesh dy herë, ndryshe. Që to ta është kjo, s'është kjo, vrasi i mendjen. Kupton? E vje futet muhabet. Më fal, mos të pash pak më përpara, po si shi, po ta, manovrimet e mami tani. Faleminderit. Faleminderit. U kënaqëm shumë, paqim. Mirupafshim.